230 lek për litër e kanë paguar naftën këtë të shtunë qytetarët nga 197 lek për litër që ishte një dit më parë. Për përdoruesit e mjeteve kjo rritje me një hershme prej 30 lekësh është e papërballueshme. Në kë kuptojmë ku do shkojnë pa lekë me kaq sot 1300 turpi zoti, nuk e di. E pamundur, e papërballueshme. Shumë fare, në biletën se kemi lëvizur, shumë keqish. Nuk dim se çfarë do bëm. Edhe qytetarët nuk kanë që të ndan paguajnë më shumë. Sa shqetësues është për ju kjo rritje e çmimeve? Si për gjithë botën. Gjithë globi përjeton këtë gjë tash. Kjo rritje e çmimit të naftës deri në 230 lek për litër ka tejkaluar edhe nivelin më të lartë prej 190 lekësh të arritur në vitet 2008-2009 në Shqipëri. Shoqata e konsumatorit ka deklaruar se ditën e hënë do të depozitojnë pranë autoritetit të konkurrencës një kërkesë për hetim të thelluar në tregun e karburanteve në Shqipëri, në të kundërt priten protesta. Në bursat ndërkombëtare aktualisht një fuçi naftë shitet deri në 118 dollar. Ky është niveli më i lartë që nga shkurti i vitit 2013.